ne nuk dëshirojmë ta shohim, por dëshirojmë të kemi cilësi shumë më të lartë. Kemi kapacitete njerëzore, kemi kapacitete profesionale. Besojmë se futbolli i Kosovës do të ketë ngritje të vazhdueshme. E uroj Prishtinën përfitimin e titullit kampionit. Faleminderit shumë. Zoti Mojota ka mbetur 45 minuta për të mësuar nëse do ta fitoj apo jo. Në bazë të lojës besoj se Prishtina është kampion. Faleminderit shumë. Ne folëm mjaft këtu nga tribina VIP, do t'ja lëmë radhën kamerave që të fokusohen te terreni, aty ku futbollistët po bëhen gati për 45 minutat e fundit të këtij takimi. Pas këtyre intervistave të shumë personaliteteve, fytyrave të njohura të spektrit të gjerë në publikun kosovar, po i kthehemi arsyes pse jemi këtu sot, pra futbollit dhe pjesës së dytë mes Prishtinës dhe Vllaznimit. Pas 45 minutave të pjesës së parë, Prishtina e ka e përsin prej 3-1 me gola të shënuar nga Azem Ameti në minutën e 19 nga penaltia barazoi Skeraj në minutën e 24, pastaj 5 minuta më vonë, 6 minuta më vonë, Mentor Mazreka me një gol fenomenal i riktheu e përsin skuadrës së Prishtinës, ndërkohë që Astrid Fazliu në minutën e 34 shënoi për 3-1. Edhe tani Prishtina hyn në pjesën e dytë, të themi me një komfort. Do të shohim nëse do të arrijë që ta mbajë këtë e përsia, po do t'jetë Vllaznimi ai që do të i shkaktoj probleme skuadrës vendase në këtë, mund të themi lirisht, fest për titull. Ka nisur edhe pjesa e dytë, pra në stadiumin e kryeqytetit janë lojtarët e Prishtinës, ata që luajnë të parët me topin është Viktor Kuka në kombinim me Astrid Fazliun, i cili e humb topin. Një ndërhyrje parijueshme nga Kuka. Nga loja Bacaja se ka lërguar numërin 7 Gjergj Bushajn për ta inkuadruar në loj sulmuesin Arlind Basha, i cili këtë vit ka pasur edhe provat e skuadra e Hajdukut në Kroaci. Pas përfundimit të kampionatit në Kroaci është rikthyer këtu për të ndihmuar skuadrës së Vllaznimit. Topit e Besnik Krasniqi. Kombinimi Krasniqit me kapitenin driton Krasniqi. Topit e portieri Neziri. Tani fitim Llapashtica. Azem Ameti me një pasim mundohet të angazhoj Begollin në krahun e djathtë. Largohet topi nga mbrojtja e skuadrës Mysafire, do të ketë rivënie anësore për Prishtinën. Diriton Latifi në duel me Tetrisën e ka rëmbyrë topin mjaft mirë. Latifi edhe më tej, goditja! 4-1 për Prishtinën. Një gol fenomenal nga Diriton Latifi. Është minuta 48 e ndeshjes. Dhe shfrytëzon për mrekulli një uti në mbrojtjen e Vllaznimit. Shikojnë edhe njëherë duke ikur Tetricës dhe Robert Gjerajt.
Mushica nuk pati gjas këtu. Dhe 17 vjeçari i Prishtinës në fillim të këtij edicioni kishte qenë pjesë e flamurtarit. E tash në përfundim po hyn si njëri prej lojtarëve kryesor të skuadrës Bardhë Kaltër. 4-1 për Prishtinën. Ndërkohë që rezultatet tjera janë këto. Lepenci Hysi 2-0, Drenica Gjilani 0-0, Liria Trepqa 81, Baraz 1-1, Trepqa Drita 1-1 dhe Keku Besa 0-1. Pra nëse qëndrojnë rezultatet kështu, atër Trepqa do të jetë në barazh. Pasi që Lepenci është duke fituar, natyrisht skuadrën e cila mbetet në barazh, do ta pres skuadra e Valis, e cila është në vendin e tretë të ligës së parë. Adzej Gashi, një depërtim i tij, jo deri në fund, dhe ka ndalur Llapashtica. Besnik Krasniqi dhe Begolli. Jathmirën bën topin gjendrit Begolli. Vetë ato ja ka rëmbyer atë dy lazeka. Gjeraj. Mullallari dhe Robert Gjeraj. Topit e shpat Tetrica. Adze Gashi në drejtim të Karaotës, ka ndëryr Llapashtica mjaft mirë për të ndërprerë të akcion. Dhe Kuka largon topin jashtë vijës anësore. Tjetër vënie nga Auti për skuadrën e Vllaznimit. Minuta e 51 të ndeshjes. Prishtina 4, Vllaznimi 1. Begolli. Liriton Latifi. Topit e Krasniqi. Azem Ameti kombinon me Fazliun. Përsëri kombinimi me kapitenin Driton Krasniqin. Loj mjaft i bukur e Prishtinës në këto qaste. Latifi. Dhe ka reaguar Qarkagjia. Tani mundësi kundërsulmi për Vllaznimin. Është Basha që e ka topin. Një depërtim i tij në krah. Vazhdon Arlin Basha drejt krahut, megjithatë nuk arriti ta kontrolloj topin si duhet. Nuk ka arritur të ndalë topin mentor Mazrekaj, do tjetë rivënja anësore për Vllaznimin. Alban Dylazeka. Topit e Gjeraj. Ylber Myrta. Tasimi të kapiteni Adze Gashi. Karahoda dhe përsëri Gjeraj. Në munges të partnerit të ti në mbrojtje, Roland Durakut është Gjeraj sot. Prezencën e Durakut, mos prezencën e ti, është duke mbuluar Tetrica. Nuk ka ndryrë të palijushme, rëmbejnë topin lojtarët e Prishtinës për një qast, Ameti. Trepqa është në epërsi ndaj Dritës me rezultatin 2-1. Pra nëse mbesin kështu rezultatet,
do të jetë skuadra e Lepencit ajo që do të shkojë drejt barazhit. La Pashtica. Krasniqi. Topi drejt Begollit. Po e shenim në fund edhe në stadiumin tona një reklam. Elektrike. Të rivënja ancore për skuadrën e Prishtinës, derisa njëri prej lojtarëve të ekipit vendas ka mbetur. I shtrirë në fushë të lojës. Është Gentret Begolli ai cili duhet të largohet nga fusha për t'ju dhënë ndihmë mjekësore. Kaluar 10 minuta lojë që nga fillimi i pjesës së dytë. Vllaznimi është duke përgatitur edhe ndryshimin e dytë në formacion, po përgatitet për të u futur në lojë me numrin 18 Albutrint Morina, një mesfushor ofanziv. Do të shohim se kë do ta largojë nga loja Ajet Shoshulli. Nga loja Rafet Mullallari. La Pashtica. Haqaj, një pasimit i drejt Lirdon Lativit, topi ishte shumë i shpejt për të. Jam Morina në kontaktin e parë me topin. Skeraj. Rrire paleju është me ndajti. Dyla Zeka nuk arrin të kombinoj me Arlind Bashën, e kanë rëmbyrë të militarët e Prishtinës, Fazliu, Begolli. Pasimi gabuar për një qasë, të rëmben topin driton Krasniqi dhe përsëri Begolli. Azem Ameti. Mazreka edhe Kuka kombinojnë për sëri. Kthehet topi prapa nga lojtarët e Prishtinës. Latifi.
Dritton Krasniqi. E umbin topin lojtarët e Prishtinës, e ka rëmbyer i riu Albutrint Morina, tani Gashi. Arlind Basha, një pasim tepër i shpejt në drejtim të Karahodës. Pariushme në favor të vllaznimit. Vazhdon të mbetet rezultati 4-1 në favor të Prishtinës, kur po kalon qeregu i pari pjesës së dytë. Edhe Jusuf Tortoshi është duke përgatitur ndryshimin e parë. Në lojë do t'inkuadrohet Enis Fetau, do të shohim nëse do të jetë Astrid Fazliu ai cili do të largohet. Ja, po e shohim në përgatitjet e përfundimtare para inkuadrimit në lojë. Sulmuesi veteran i Shantar i shumicës e skuadrave kosovare Enis Fetau. Gjeraj, kombinimi ti me Dylazekën, një pasim fenomenal në kra, futet në zonë Qarkagjia, me zeta të e ka larguar topin Kuka për i vëndin e parë nga këndit të vllaznimit. Ja dhe mundësia për skuadrën e vllaznimit që të ndryshoj diçka nga kjo formacion, është me gjitha të Lirdon Latifja që largohet nga loja. Fetahu futet në vend të ti. Topit është Skera, një krosim i tij në zonë. Ka larguar Krasniqi, një goditje fuqishme e Ylber Myrthës. Jashtë portës. Kaluar një orë lojë në stadiumin e qytetit në Prishtinë, dhe më tej Prishtina vllaznimi 4-1, ka mbetur pra edhe gjysmore për të zhvilluar sa për protokoll. Nuk duket se do të kemi ndryshim të epilogut këtu. Fati Karahota. Duke se ka galuar topi vjen fundore, është rivënje për Flamur Nezirin, portierin e Prishtinës.
Qarkaxhia. Kombinimi tim me Morinën. Edhe njerë debatik Qarkaxhia. Skeraj. Dulazeka dhe Albutrent Morina. Mjaft mirë arrin të mbaj topin në presion nga dy lojtarë të Prishtinës. Megjithatë e rëmbejnë topin lojtarët të Prishtinës në fund. Begolli. Dërhyrja ashpër nga Qarkaxhia. Betur i shtrir Gentret Begolli. Kuka, Masreka e ka kthyer topin prapa te Haxhaj. Krasniqi, një kombinim tim me Enis Veton, krejt i lirë në krahun e majtë të sulmit të Prishtinës është Masreka, megjithatë ja tani vrehet Masrekaj nga Fetau i cili e angazhon atë. Masrekaj, një goditje e tij që bllokohet dhe është dëbuar jashtë zonës. Dulazeka, kombinimi me Skerajn. Loj me dorë e Viktor Kukës, ndërshkohet me karton të verdhë. Rëmbejnë përsëri topin vendasit me kapitenin e tyre Driton Krasniqin, cili tani ka bënë në pasim Skeraj, atë dhe Gashi. Pasimi në kra, Myrta nuk ka arritur të krosoj në zonë, do tjetë vetëm golaut kë. Edhe pse ka mbetur i shtrirë në fushat e Ilber Myrta, gjyqtari kryesor Mehdin Ferati kërkon që të ngritet. Vërtet, ka një kohë të gjatë që stadiumi Prishtinës nuk e ka pasur këtë pamje të bukur, edhe pse mjaft ulë se janë të zbrasta. Ky numër kaq i madh i tifozëve vërtet i ka munguar stadiumit të kryeqytetit. Lapashtica. Haxhaj. Viktor Kuka mundohet të angazhoj Fazliun, topi ka kaluar vijën anësore, do tjetë aut për vendasit. Azem Ameti në drejtim të Enis Vetaut. Si duket ka shaktuar faul, sulmuesi veteran i Prishtinës, ka mbetur i shtrirë aty Tetrica. Thank you.
Rinis lojën qëndër mbrojtës i Robert Gjera, ndërkohë që është ndërprerë për sëri për një lojë me dorë me gjas. Pra në topit është kapiteni Adze Gashi. Tjetër mundësi për skuadrën e Vllaznimit. Nuk ka diçka të rrezikshme për portierin Flamur Neziri. Diç më shumë se 20 minuta lojtë në përfundim të kohës së rregullt të takimit. Fjallë ndryshimi 2 të Prishtina, largohet Astrid Fazhliu në vend të ti Faton Zeynullahu, njohër me novkën Zalika, njeri prej lojtarve kryesor të Prishtinës. Largohet pra golashnuesi golit të tretë, Masrekaj, një pasim të Zeynullahu, që li futet në zonë, vazhdon me topin Zeynullahu. E te prëm paksa dhe ka humbur atë, tani Gashi, një pasim drejt Karahotës, në duel me Adnan Haxhaj, nështë Karahota. Skeraj, topit e Dulazega, tani Gashi për sëri. Një pasim në kran tjetër të Ylber Myrta. Ka ndalur këta aksion Gentrit Begolli, që li me njerë mundohet ta njësë një kundërsulm të vëmendshëm dy qendërmbrojtësit e Vllaznimit. Topën litarët e Prishtinës. Morina. Këndërimi ti me Dylazekën. Vazhdojnë kombinimi lojtarëve të Vllaznimit, një goditje nga Karahota nga distanca, përfundon jashtë portës. Masrekaj, topi prapa Kuka. Edhe njerë me në tërë Masrekaj. I lirë para ti është Zeynullahu. Vendosë për kombinim në qendër të mes fushës. Enis Fetau. Topi gabuar nga Fetau. Një gjë që si vjetë bëtë për herë të parë
e organizuar, të themi, është shpërblimi federatës ndaj tri klube më të mira të kampionatit të Kosovës. Vendi i parë shpërblet me 20.000 euro, vendi i dytë me 10.000, ndërko vendi i tretë me 6.500. E gjitha kjo pas participimit të radio-televizionit të Kosovës për blerjen e të drejtave televizive, gjë që i ka ndihmuar pra Federatës së Futbollit për të pasur pak rrahje të zemrës. Më pak se 17 minuta aloj der në përfundim të kohës rregull të takimit dhe shpalljes kampionit të ri të Kosovës. Gjithçka pothuajse ka përfunduar në minutat e para të pjesës së dytë, kur Liridon Lativi pas një slalomi në stilin e Alberto Tombës e shënoi golin e katërt. Është vërtet mëkat që nuk ekziston ndonjë rregull në futboll që në momentin se që e përsia është tepër e lartë të ndërpritet më një herë ndeshja. Begolli. Gjallë ndryshimi i fundit të skuadra e Vllaznimit. Do t'inkuadrohet në loj Shpat Tabaku në vend të Ylber Myrtës. Faton Zenullau, një depërtim mjaft i mirë i tij. Dyrazeka e ka ndalur pastër. Basha nuk depërton pasimi Arlind Bashës. Është rivënia ancore për skuadrën e Prishtinës, Besnik Krasniqi. Kombinimi i tij me Lapashticën. Edhe njëherë Besnik Krasniqi, mbrojtësi i krahut të djathtë të Prishtinës. Begolli. Topit e Zenullau. Azem Ameti. Edhe njëherë Begolli, pasimi i gabuar të erë. Dylazeka me një pasim mjaftë mirë të Tabaku. Rivënia ancore i takon Vllaznimit. Shpat Tabaku. Dylazeka. Për sëri lojtari sa po inkuadruar. Tani Adhegashi. Basha dhe Dylazeka. Përgatitet e ndryshimi i fundit e skuadra e Prishtinës. Largimi Gentret Begollit dhe inkuadrimi lau të ti. Granit Begollit. Faton Zenullau. Nuk ka rinë të deportetën në fund dhe ka larguar topin. Tetrica. Karaoda.
Rëmentove në përsëri lojtarët e Prishtinës, mentor Mazrekaj. Vazhdon të dominoj skuadra e Prishtinës në këto takimet me vllaznimin në teren vendas. Ju thash edhe në takimin e parë të zhvilluar në mes të këtyre dy skuadrave në këtë stadium 4-1 kishte qenë rezultati final. Skeraj me këtë krosim goditja nga Karahoda dhe ngushtohet e përzija Prishtinës. Ja dhe njerë në gjyrim të katalizuar kjo aksion mjafti mirë skuadrës Vllaznimit. Krosimi nga Skeraj dhe goditja me koke Karahodës. Dhe ja, edhe ndryshimi fundit të skuadra Prishtinës. Morina dhe Dulazeka. E humë topin këtër Mazreka e rëmbejnë atë lojtarët e Vllaznimit, Alin Basha. Ju thash lojtarë që ka qenë në provat e Hajduku. Dhe pas përfundimit e sezonës atje në Kroaci është kthyer te Vllaznimi për t'i ndihmuar në përfundim të kampionatit, skuadrës Kuqezi. E humb topin Adve Gashi dhe ndoshta është hera e parë sot që kjo gjë ndodh kapitenit të Vllaznimit, megjithatë e përmirëson Gjeraj gabimin e tij. Dylazeka. Morina, edhe njëherë Alban Dylazeka. Tabaku. Morina, një pasim drejt Arlind Bashës, nuk ka pozicion e ashtluje. Basha, përsëri Morina, kombinime të shkurtra të këtyre dy lojtarve. Dhe në fund ndërhyn Azem Ahmeti për të arrëmbyrë topin. Një pasim fenomenal drejt Faton Zeynullahut. Ndërhyrja është për e shpat të tricës. Dhe Muedin Ferati nuk mendon se kishte faul këtu. Duhet definitivisht i për ndima mjekësore. Faton Zeynullahut ishte një ndërhyrje për karton të kuq kjo. Shikojnë edhe njerë. Të dyja këmbët lartë. Pëton këtë herë shpat të trica pa unë dëshkuar. Thank you.
E kthejnë topin te skuadra vllaznimit në shenjë fair play lojtarët e Prishtinës. Dyq më pak se 7 minuta lojë në përfundim të kohës së rregullt të takimit. Dula Zeka, një pasim në krah drejt Shpat Tabakut. Adhegashi. Pasimi i tij te Çarkaxhia. Skeraj. Morina. Dhe përsëri Çarkaxhia. Kombinimet të mira të lojtarëve të vllaznimit që edhe më tej janë duke kërkuar një goditje fenomenale e Alban Dulazekës nga mëse 35 metra, shumë afër për ta befasuar Flamur Nezirin. Shumë let ka mundur të shënoj edhe golin e tretë skuadra e vllaznimit. Ja dhe njerë goditja e Dula Zekës. Gjeraj. Topi në kraun e djallë të Shpat Tabaku. Dula Zeka. Njerë Tabaku, këtë e ka humbur topin nga Mazreka, i cili kombinon me Viktor Kukën. Haxhaj, drithon Krasniqi. Kontakti par me topin i Gentrit Begollit. Drithon Krasniqi. Haxhaj. Katër minuta dhe fundit të kohës së rregullt të takimit. Prishtina 4, vllaznimi 2. Skeraj. Një pasim drejt Dulazekës. Adhegashi. Morina dhe Tabaku. Gashi e haplojë në kran tjetër, ku është Çarkaxhia. Gjeraj. Një krosim drejt zonës. Në pozicion e ashloje është Basha. Topi. Kushtrim, Benerde të bojnë. Për Nezirin. Nis Fetau mjaf mirë ka ndalur topin sulmues i Prishtinës, një goditje e tij shumë afër për ta shënuar dhe golin e pestë. Rëshqiti në momentin vendimtar. Ja një aksion tjetër i skuadrës së vllaznimit që ndërpritet. Edhe pak minuta kanë mbetur deri në përfundim të kësaj ndeshje. Tash edhe zyrtarisht Prishtina është kampion i ri i Kosovës.
Ja shpalosët. Edhe zyrtarisht flamuri kampionit të ri të Kosovës. Isa Mustafa së bashku me presidentin e Prishtinës Remzia Jupi që të shpalosin transparentin ku shkruhet Prishtina kampion. Derisa kanë vetër 2 minuta dhe në përfundim të lojës në tribuna veç ka filluar festa. Dhe shpalosët ai transparenti kampionit të ri të Kosovës, skuadrës së Prishtinës. Kampioni edicionit 2011-2012, derisa presim edhe vëshlimin e fundit të gjyqtarit Ferati. Pra gjithçka në pritje të vërshlimës së fundit të gjyqtarit kryesor Muedin Ferati. Janë sekundat e fundit të ndeshjes. Prishtina pas 33 xhirove mjaft të mundëshme shpallët kampione e re e Kosovës për të 6-ën herë radhazi. Rezultatet ndërkohë në takime tjera janë këto: Lepenci Hysi 4-0, Drenica Gjilani 1-1, Liria Trepsha 89-3-2, Trepsha Drita 4-3 dhe Keku Besa 1-1. Me këto rezultate, skuadra e Lepencit është ajo që shkon drejt barazhit. Dhe tani pritet edhe vërshlima e fundit e gjyqtarit kryesor të kësaj ndeshje për të filluar edhe festa në Prishtinë, natyrisht për të shpërndar medaljet dhe kupa. Ndarja së medaljeve dhe kupës së kampionit, gjithashtu me të përfunduar ndeshja do të ndahet një kupë nga kryetari i komunës dhe drejtoresha për kulturën e sport, Lordo Moshi, për klubin e tyre të zemrës Prishtinën. Ka kaluar edhe minuta e parë kohës shtesë. Pra ju thash me këtë triumf të sotit, Prishtina shpallet kampion për herë të 6 pas luftës. Mirë po, pas disa viteve munges në kreun e elitës së futbollit kosovar, ishte shpallur në 2 vite kaluara skuadra e Trepçës, njëherë kampion, më pas edhe vitin e kaluar skuadra Hysit. Dhe si vjet titulli sërish kthehet në Prishtinë, skuadra që e feston 90 vjetorin e themelimit të klubit. Gjithçka pra dhe më tej në pritje të vërshlimës së fundit të gjyqtarit Muedin Ferati për përfundimin e takimit. Kemi hyrë në minutën e 3 të kohës shtesë. Dhe këtu merr fund gjithçka. Pra dhe zyrtarisht Prishtina shpallet kampion i edicionit 2011-2012, po i shohim golin e parë të Azem Ahmetit, pastaj barazimi i Skerajt, minuta 24, më pas mentor Mazrekaj në minutën e 30, me një gol fenomenal
arritje të shënoj për 2-1 Astres Fazliu në minutën e 34 për 3-1. Ja ky është goli i Mazrekajt në minutën e 30. Kup që tregon edhe një herë për krajen. Ju thash Astres Fazliu në minutën e 34 pas një deportimi të Latifit, i cili në minutën e 48 shënoi këtë gol për 4-1. Dhe në minutën e 80 pas një aksioni të bukur të vllaznimit Fatih Karaoda, e shënon golin për rezultatin final 4-2. Kjo një kup e veçant që i ndahet Prishtinës për shkak të kontributit që i është dhënë, që i ka dhënë kjo skuadër futbollit kosovare. Tash natyrisht edhe ndarja e kupës. Spektatorët e nderuar, për disa çaste do të shkojmë edhe me ceremoninë e ndarjes së medaljeve dhe kupën e kampionit për të rritë të Kosovës, klubit të futbollit Prishtina. Skuadrën e Prishtinës. Natyrisht të pranishëm këtu, ju përmendëm edhe më parë, ishtë futbolistët e skuadrës Devadik Curi, pastaj të gjeneratave të mëhershme Agim Cana, Shefqet Sinani, këtu ishtë edhe Granit Gjoka, pastaj kryetari komunës e Prishtinës Isa Mustafa, ministri infrastrukturës Femi Mujota dhe natyrisht edhe kreu i Federatës së Futbollit të Kosovës, kryetari Fadil Vokri, cili edhe do të ndaj kupën kapitenit Driton Krasniqi.
tani tani nga dalë do të përcjellim edhe gjitjen e futbolistëve në përshkallët e stadiumit të Prishtinës për të përcjellur festën përfundimtare të kampionit të ri të Kosovës, skuadrës së Prishtinës. Ftojmë edhe futbolistët e klubit të futbollit Prishtina që të bëjnë gati për të defiluar në platon e improvizuar dhe për të marrë medaljat cilat do t'i dhurojnë Jos Krasniqi, Flamur Bunjaku dhe Erol Saliu, tre zyrtare të Federatës së Futbollit të Kosovës. I ftojmë futbolistët sipas kësaj rënditje: Flamur Neziri, Besnik Krasniqi, Adnan Hajaj, Behar Maliqi, Viktor Kuka, Fitim Lapartica, Ardian Kozhani, Astrid Fazliu, Faton Zeynolau, Suat Sarjagic, Gëndrit Begoli, Ron Kurtoli, Mentor Mazregaj, Me Uka, Qëndrim Sejdiu, Azem Ameti, Granit Begoli, Dritro Dabichaj, Taulant Haliti, Leutrim Beqiri, Driton Krasniqi, Elhami Berisha, Krenar Kasumi, Lorik Aliu, Enis Gavazaj, Alban Muqici, Lavinat Shabani, Bajram Zuçaku, Akil Makoli, Diridon Lavinat.